Nëna e Luizit i njëron Kiarën, dërgon mesazh për të dhe Oltën. Banorët janë mbledhur në sallon duke lexuar mesazhet e fansave nga e gjithë bota. Më i bukuri duket se është ai mami të Luizit, e cila ka shkruar një mesazh: "Përshëndetje çapaçulat e nanës, jeni shumë të mirë. Zoti ruaj të tanëve dhe Zoti është i madh që bani bashkë Luizin dhe Oltën në një bluzë." Nana Luizit nga New York, Angelina Ailey. Ky mesazh ka sill shumë lumturi tek Luizi dhe të qeshurat tek banorët. Në habi, na bën se askush nuk përmend Kiarën dhe ky mesazh vjen pasi në rrjet Olta po komplimentohet për kujdesin ndaj Luizit, ndërsa Kiara po kryqëzohet si e pashpirt.